Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar për ditën e premte. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm, me diell dhe vranësira kalimtare që do të jenë të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 9 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 27 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësim mesatare 1 deri në 7 metër për sekondë në drejtimin juglindor, që do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 2 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 16 deri në 27 gradë Celsius. Kukës, 11 deri në 22 gradë. Peshkopi, 16 deri në 25 gradë. Tiranë, 17 deri në 26 gradë Celsius. Durrës, 19 deri në 23 gradë. Kavaj, 20 deri në 23 gradë. Elbasan, 16 deri në 27 gradë Celsius. Berat, 16 deri në 25 gradë. Korçë, 9 deri në 21 gradë. Vlorë, 19 deri në 24 gradë. Gjirokastër, 14 deri në 25 gradë. Sarandë, 16 deri në 22 gradë Celsius.